Shkarkimin nga hidrocentrali i Val të Des një natë më parë kanë bërë që mëngjesi kësaj të mërkurë të zbardh me qindra hektar tokë nën ujë në njësinë administrative Ana e Malit. Situata më problematike paraqitet në fshatin Goric, ku uji ndodhet shumë pranë banesave, ndërkohë banorët shprehen mjaft të shqetësuar pasi përmbytjet në këtë periudhë kanë shkatëruar të gjitha kulturat bujqësore. Mjelli kam qenë me Jonxhi. Urdhë. Kam ndemur pas çfarë dësh. Me hasë për lop. Unë jetem me lop, jam veterinanti. Cum e duen? Ma mirë të vinë a i zërnia, të ma vlerësojnë, të kaluen asistencë. S'kam ku me shku. Në marë s'kena mjallë në prilë. Kur bëhet? Zhdo shi që i bjen, nëse e shi bjen në kukës, ku do që i bjen, uj nga kukësi, e më rralë hidracentalet, vine për plasën në fushën e anës malit. Pra dhe në këtë kohë që sot ne kemi uj, të gjitha fare gjeret për i themi, janë pothuj se në lullëzim e sipër, më janë bërë më një plamë sa e rritë janë gjëja. Mi po sot ne kemi në ujë. Hapja hidrocentraleve në këtonë ki ujë është ujë hidrocentraleve dhe kemi ujë në dy drejtime. Në drejtimin e anës malit të Jugoslavisë të malit të zi dhe në drejtim të hidrocentraleve se me ka shina sa kara këte vit, ne nuk kena pas për mjë të korru, në 7 vjeqarë. Kam 10-12 janë gjëja kam në ujë. Kërkush njës në qënë halët. Mëm dhe sot vazhden ujë në shtim. Në këtë periudhë që ne kemi fushatën, për të fillu fushatë për këtë vitin 2016, sot ne s'kemi ku punojmë, ne s'kemi ku vëmë lopate, ne s'kemi ku vëmë as edhe një gjë hyç. Harta e përmbytjeve si rezultat i shkarkimeve nga hidrocentrali i Val të Des është zgjeruar së tepërmi edhe në fshatin Muriqan dhe Oblik, ku uji ka depërtuar shumë pranë banesave. Ndërkohë, nëse në ditën në vijim do të ketë rreshtje shiu, situata në njësinë administrative Ana e Malit do të paraqitet mjaft problematike pasi edhe mund të përsëriten përmbytjet e viteve të kaluara.